tjetër realitet në bregdetin e Durrësit përsa i përket sigurisë të pushuesve. Pas kronikave të transmituara në Report TV për mungesën e rojeve bregdetare dhe kullave të vrojtimit, pronarët e resorteve dhe të plazheve private kanë marrë masa për të hedhur hijsyve, mediave dhe bashkisë së Durrësit. Kjo e fundit, para pak ditësh, tha se do të gjobiten dhe do të hiqen licencat bizneseve që nuk përmbushin kriteret. Me urdhër direkt të kryetarit të bashkisë, brenda këtij muaji, domethënë edhe këto 2-3 ditë, do të plotësohen të gjithë plazhet me vend vrojtime për sigurinë, ku do ketë kulla vrojtimi, persona të cilët do të kryen vrojtimin dhe masa të tjera të sigurisë. Dhe çdo veprim jashtë këtij kriteri, sigurisht do të jetë jo vetëm i pezullur, por edhe i ndëshkuar me masa të tjera të fuqishme. Pra, data 31 që është dita ham, do t'i gjej të gjithë nën veprimin e forcës ligjit. Ultimatumet e bashkisë së Durrësit ishin vetëm për reklam mediatike, pasi situata është e njëjtë edhe sot. Përveç shkullave të vrojtimit në plazhin e Durrësit, nuk shikohet asnjë roje, të cilët duhet jenë duke vëzhguar zonën për të cilën ata janë ngarkuar të shohin. Bizneset thonë se kanë roje, ndoshta ata përdoren vetëm për kohën kur futen për t'u larë familjarët e tyre, ndërsa për pushuesit nuk ka rëndësi se çfarë ndodh. Edhe ato gabina që janë vendosur janë jashtë çdo standardi, pasi lartësitë e përcaktuara me ligj nuk i përmbushin. Pajisjet për vëzhgim apo dhe për shpëtimin e pushuesve ka vetëm në njërën prej tyre. Të gjitha kullat janë vetëm ca ngrehina në të cilat shkruhet Bashkia e Durrës, por që nuk kanë asgjë në to, as roje, as pajisje dhe asgjë tjetër.